Në Pogradec është inauguruar stacioni i ri i forcave zjarrfikëse, një investim i rëndësishëm që shënon përmirësim të infrastrukturës së emergjencave në qytet. Projekti përfshin ndërtimin e ambienteve funksionale për trupën zjarrfikëse, vendqëndrimet për tre mjete brenda stacionit, si dhe blerjen e një automjeti të ri zjarrfikës së bashku me pajisjet logjistike për personelin. Gjatë ceremonisë, kryebashkiaku Ilir Xhakolli theksoi se ky investim pritet të rrisë ndjeshëm cilësinë e shërbimit dhe gatishmërinë e njësisë së zjarrfikëses në situata emergjente. Të veçantë sot për Bashkinë Pogradec, sepse me prezencën e tyre që është UNDP edhe me mbështetjen e tyre dhe qeveria polake, sot është edhe ambasadori. Unë do t'i falenderoj nga zemra për këtë investim të rëndësishëm që bëhet në Pogradec në një moment kaq të delikat që është edhe gjithë bashkia e Pogradecit, sepse është shumë e domosdoshme. Në ambientin që zjarrfikësit tanë ishte më përpara, ishte një ambient jo shumë komod, kështu që ishte shumë i rëndësishëm ky investim, mbështetje që na dha UNDP dhe qeveria polake, duke filluar me zjarrfikësen që kemi këtu mbas nesh, edhe me këtë ndërtesë të re, pra nuk është rekonstruksion, po është një godinë e re që do t'i shërbej shumë Bashkisë Pogradecit. Edhe kreu i shërbimit kombëtar të zjarrfikëseve Arben Cara u shpreh se ndërtimi i këtij stacioni përfaqëson një hap të rëndësishëm drejt modernizimit të shërbimeve të emergjencës, duke vënë në dispozicion objekte dhe pajisje bashkohore. Është një kënaqësi e veçantë për mua që ndodhem sot këtu për të inauguruar këtë stacion të ri zjarrfikës, një investim i cili përfaqëson jo vetëm përmirësimin e infrastrukturës së shërbimit tonë, por edhe forcimin e kapaciteteve tona kombëtare së komunitetit të Pogradecit dhe forcimin e kapaciteteve të shërbimit zjarrfikës. Sfidat e kësaj vere kanë qenë shumë të mëdha për zjarrfikësit. Janë përballur me shumë zjarre masive në territorin e Bashkisë Pogradec dhe jo vetëm. Kanë dëshmuar se edukimi, rritja dhe kapacitetet logjistike e infrastruktore janë një dëshmi e qartë e një suksesi të garantuar. Stacioni zjarrfikës që inaugurojmë sot përfaqëson një hap cilësor përpara një modernizimi të shërbimit zjarrfikës dhe më të sigurt në çdo rast emergjence. Zjarrfikësit tanë, të cilët çdo ditë përballen me rreziqe për të mbrojtur qytetarët, do të operojnë tashmë në kushte më dinjitoze dhe më të sigurta. Ndërkohë, përfaqësuesi i Parlamentit Polak, Bartosz Romovic, deklaroi se mbështetja për Shqipërinë në drejtim të rritjes së kapaciteteve të zjarrfikësve do të vijojë. Ai njoftoi se ky stacion është i dyti i financuar pas atij të Fierit, ndërsa shteti polak ka caktuar një fond prej 2.7 milion eurosh për të përforcuar shërbimet e shpëtimit në vend. Społeczności w gminie Pogradec. Është nder për mua që jam sot me ju këtu për të inauguruar këtë stacion modern të shërbimit të zjarrfikëses në Shqipëri, e cila do t'i shërbej më shumë stabilitetit, mirëqenies dhe zhvillimit të qytetarëve të Bashkisë së Pogradecit. 2,7 miliona euro na wsparcie albańskich służb ratowniczych i Straży Pożarnej. Pas, po themi, fatkeqësisë së tërmetit që ndodhi në Shqipëri në nëntor të vitit 2019, Qeveria e Republikës së Polonisë iu përgjigj pozitivisht apelit të qeverisë shqiptare në konferencën e donatorëve të mbajtur për këtë qëllim dhe vendosi të caktojë një fond mbështetje në masën 2.7 milion euro për të mbështetur shërbimet e shpëtimit dhe në veçanti shërbimin zjarrfikës në Republikën e Shqipërisë. W tym roku otwieraliśmy remizę strażacką w miejscowości Fier. Vitin e kaluar një stacion të ngjashëm të shërbimit zjarrfikës e kemi hapur në Fier, në qytetin e Fierit. Jemi këtu për të bërë edhe këtë, po themi, kurorëzim të këtij investimi dhe të këtij projekti. Stacioni i ri përfshin salla funksionale, kuzhinë, dhoma ndërrimi, palestër, zyra dhe ambiente fjetjeje. Automjeti i ri zjarrfikës dhe pajisjet përcjellëse janë financuar nga qeveria polake, duke siguruar një mjet modern dhe të plotë për reagimin e shpejtë ndaj emergjencave.